sot si president i vendit. Synon përmirësimin e këtyre rrethanave dhe krijimin e mundësive më të mira për një klimë më konstruktive lidhur me zgjedhjet e ardhshme dhe për të evituar përshkallëzimin e një ngërçi që tashmë ka nisur, pasi ju të gjithë besoj keni qenë mjaft vëmendshëm për përpjekjet që janë bërë për të përfshirë opozitën dhe për t'i ofruar sa më shumë garanci për i proces zgjedhor me integritet dhe prej gati 3 javësh, edhe pse kjo mazhorancë, siç e tregoj edhe në raundin e 4-të, i ka patur dhe i ka të gjitha votat. Madje edhe më shumë se kaq, po të kemi parasysh deputet caktuar për arsye dhe të rrethanave shëndetësore apo personale nuk patën mundësi të ishin prezent, tani se vinë mesazhet. Mesazhe urime. Bëjnë ju, ashtu besoj. Është ka për të mesazhe përgjegjëshmërie të gjithë. Dhe me qenë se përmendët mesazhet, do të falenderoj presidentin Nishani për mesazhin e urimit që më bëri menjëherë pas votimit, duke treguar edhe një tjetër përgjegjësinë e tij edhe qytetarinë e tij, pasi kemi nevojë për të forcuar komunikimin, dialogun dhe kemi për detyrë të japim qetësi dhe siguri gjithë qytetarëve shqiptarë, përveç se institucione edhe më solide, edhe më demokratike, edhe më funksionale, të cilat rrisin besimin e qytetarëve te demokracia dhe padyshim tek zgjedhjet e lira të ndershme. Largimi tuaj nga LSI-ja, mendoni që LSI-ja mund të rritet? Nëse LSI-ja do të rrudhej, ajo mendoj që do ta meritonte këtë gjë, në rast se fuqia e kësaj force politike është e bazuar vetëm tek një person. Absolutisht, unë besoj që Lizja Salise për integrim do të fuqizohet dhe do të rritet, sepse ka mjaft drejtues dhe drejtuese të aftë dhe të jashtëzakonshëm, jo vetëm të LSI-së, por mbi gjitha të fuqisë më të madhe që ka LSI-ja, lëvizjes rinore për integrim. Kështu që nuk ka asnjë arsye për LSI-në që të shqetësohet për këtë perspektivë zhvillimesh edhe në drejtimin e saj, dhe natyrisht LSI-ja do të rritet për aq kohë sa do të shërbejë në pa interesave të vendit. Do jeni ju në krye të LSI-së në fushatën e 18 qershorit? Ka një kush e drejton LSI-n pas largimit tuaj? Së pari, unë mund të kemi shumë kuriozitete, sepse unë jam i papërgatitur për të përgjigjur, se s'kam menduar shumë nga këto pyetje dhe këto çështje. Për fushatë do e drejtoni? Unë do të respektoj kushtetutën e vendit në mënyrën më strikte dhe më të denjë. Në 24 korrik, mos gabohem, do duhet të bëj betimin si presidenti i ardhshëm i vendit për 5 vitet në vijim, dhe në 23 korrik do të dorëzoj dokumentin e lëvizjes Salise për integrim tek sekretari i përgjithshëm ose zëvendës kryetari i LSI-së dhe do t'u them që më ruajnë mirë atë dokument. Do të mund të të cilë juaj për cili një... do të jetë? Pasuesi juaj në kryet LSI-së, e keni menduar një emër? Nuk ka nevojë të mendoj emër,
dimër se LSI është një parti e cila ka një statut mjaft të qartë dhe padyshim që pas kryetarit ka zëvendës kryetarin, i cili praktikisht është një kryetari i parë, i cili dihet botërisht është zoti Petrit Vasili, që ka qenë më i votuari në konventën kombëtare të Lëvizjes Socialiste për integrim, edhe që pas diskutim në bazë edhe të statutit do të jetë ai drejtuesi i Lëvizjes Socialiste për integrim deri në përfundim të këtij mandati që ka filluar me rizgjedhjen time në nëntor. Do vjoni të qëndroni në krye të parlamentit deri në shpërndarjen e tij? Nuk kam patur kohë të mendoj për këtë çështje, do të këshillohem edhe me juristët, por mbi gjitha do vazhdoj të jem ai që kam qenë. Dhe ndalova këtu pavarësisht se kam shumë takime, sepse kam frikë se do thoshit që mos ndryshoj diçka te ky njeri tani që Cili ishte mesazhi i urimit i zotit Rama, nëse na e shohani këtë kuriozitet? Mesazhi i urimit të zotit Rama ishte shumë normal, ishte shumë miqësor. Zoti Rama prej kohësh ka qenë promovues i kësaj ideje dhe i zgjedhjes time si president Republikës. Unë kam insistuar për shumë arsye, sidomos javë të fundit, që ne të mos nxitonim për të zgjedhur presidentin në kuadër të një klime të përgjithshme, e cila ka nevojë të përmirësohet dhe të rrisë besimin midis palëve në drejtim të zgjedhjeve. Më e rëndësishme është gjë janë zgjedhjet, sepse ato kanë bëjnë me legitimitetin e gjithë institucioneve të vendit të ndartmen, kanë bëjnë me suksesin e reformave që kemi bërë dhe që jemi në proces zbatimi, sidomos të reformës në drejtësi, dhe zgjedhja e presidentit sot ishte pashmangshme, jo për arsye se mazhoranca nuk i kishte 84 vota për të zgjedhur presidentin që në raundin e parë, po ishte pashmangshme sepse ka disa afate dhe shkelja këtyre afateve krijon mjaft probleme edhe ligjore dhe institucionale dhe mund ta përshkallëzoj krizën, sidomos në mungesë të një zgjidhje politike. Tentin që vjen praktikisht mbyllen punimet e kuvendit dhe në të gjitha këto rrethana natyrisht nuk do të ishte normale që të shkonim në zgjedhje të parakohshme për shkak të mos zgjedhjes së presidentit. Dhe e theksoj edhe një herë, jam motivuar në këto 48 orë për të pranuar këtë pozicion, për cilin do të votoja me kënaqësi më të madhe kolegët të nderuar të grupit socialist, kolegët të grupit socialist, të opozitës dhe jashtë parlamentit, sepse mendoj që Shqipëria ka shumë personalitete, por kam menduar që do të përpiqem të bëjmë më të mirën për të dekurajuar dhe për shkallëzimin e kësaj krize. Zoti Meta, keni frikë se mos dilni jashtë qendrës së zhvillimeve politike? Ka pasur disa analiza që zgjedhjen tuaj në krye të shtetit e shohin dhe ose të paktën kanë komentuar sikur zoti Rama ja doli të shmangë një prej rivalëve të tij brenda të majtës. Thash që nuk jam i lumtur për shkak të rrethanave të cilat nuk po i përsëris, por jam shumë i nderuar që jam zgjedhur president i vendit dhe do të bëj përpjekje më të mira për të restikuar këtë besim dhe këtë përgjegjësi të jashtëzakonshme dhe absolutisht theksoj edhe një herë tjetër që midis demokracisë dhe pushtetit, ne politikanët duhet gjithmonë të japim prioritet demokracisë dhe përpjekja ime është për të ndihmuar demokracinë në vend dhe institucionet për një funksionim më të shëndetshëm
dhe për të dekurajuar përshkallëzimin e një krize institucionale të panevojshme. Kemi gjitha mundësitë me pak më shumë vullnet dhe tolerancë dhe përgjegjësi ta tekalojmë te situatë. Ju dini që unë bëra kërkesë zyrtare sekretarit të kuvendit zotit Doll, kryetarit të Partive Popullore Evropiane, ku partia jonë demokratike është anëtare për një kohë të gjatë, që të angazhohej për të rritur mirëbesimin midis palëve dhe për të mundësuar dialogun. Dua të falenderoj edhe një herë kryetarin e Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, i personalitet mjaft shuar Partia Popullore Evropiane dhe të CDU-s, David McAllister, i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm dhe besoj se angazhimi i tij dhe i raporterit i njohur për gjithë ne, zotit Fleckenstein, është i pa ezauruar dhe gjithë duhet të bëjmë përpjekje që të përmbyllim me sukses të përpjekje negociuese, dialoguese, sepse kjo është në mirë të gjithë qytetarëve tanë, po padyshim që është edhe një respekt për partnerët tanë evropian dhe amerikan, dhe do të ishte një përgjegjësi dhe pjekurie për cilën ka shumë nevojë politika shqiptare sot që t'u japi qytetarëve tanë. Zoti Meta, e menduat ndonjëherë refuzimin e këtij propozimi për ta çuar më tej LSI në fushat dhe për të synuar zgjedhjen si forcë e parë për qenë kryeministër, pse jo? Unë kryeministër kam qenë një moshë fare të re, 30 vjeç. Dhe nuk është ky problemi dhe shqetësimi as i imi, as i Shqipërisë, as i kujdo tjetër. Sot shqetësimi i vendit është politika, t'jap qetësi, t'jap siguri që vërtet pas zgjedhjeve të ardhshme Shqipëria të jetë një vend më frymëzues për gjithë të rinjt dhe fëmijët tanë, të cilët meritojnë një ardhme të sigurt, dhe politika duhet ta bëjë Shqipërinë më të sigurt, më të parashikueshme për të gjithë dhe padyshim edhe për investitorët, vendas edhe të huaj, sepse pa garantuar më shumë investime do ta kemi më të vështirë që të krijojmë më shumë vende të reja pune dhe të zgjidhim në një mënyrë më të qëndrueshme, më të suksesshme problemet ekonomike dhe sociale të vendit dhe të familjeve shqiptare. Në kushtet të tjera, zoti Meta, do ta kishit pranuar kandidaturën, ose do të kishim një normalitet parlamentar? Unë kam qenë i prirur për të votuar çdo kandidat që garantonte i konsensus më të gjerë se kaq, pra edhe nga propozuar nga opozita dhe i pranuar nga majoranca, dhe unë kam insistuar për këtë gjë, edhe si pjesë e një pakete mirëbesimin për gjithë klimën politike dhe në kuadër të zgjedhjeve, por edhe si treguesi i vullnetit që majoranca nuk synon të kapë të gjitha pushtetet për arsye se i ka votat, edhe pse mjaft legjitime për të realizuar edhe zgjedhjet të njëanshme, sikur është zgjedhja e presidentit të Republikës. Megjithatë, e theksoj edhe një herë që kjo mungesë e Partisë Demokratike në këtë proces më motivoi që ta pranoja këtë kandidim si një investim për stabilitetin e vendit. Unë kam bërë më të mirën si kryetar parlamenti, do të bëj dhe më të mirën mas 24 korrikut, duke filluar nga 24 korriku në të ardhmen. Shpresoj që të gjithë të japin kontributin e tyre, sepse qytetarët tanë meritojnë qetësi, siguri, paqe sociale, atmosferë pastaj për sezonin turistik që po vjen, edhe që Shqipëria duhet të
ketë një sukses akoma më të madh për sa i takon zhvillimit të turizmit, i cili vjen në rritje dhe me të cilin përmirësohet jeta e mjaft familjeve shqiptare. Në ankthjen e pritjes për zgjedhjen president, a i përfunduat listat e deputetëve? Sa përqind të grupit parlamentar do të rikonfirmoni, nëse ne shohim Kureshin? Që të shohim Kureshin, kjo është një çështje që do të filloj sot në darkë, sepse deri tani jemi marrë me çështje të tjera. Dhe nuk mund të them asgjë pa diskutuar edhe me kolegët e tjerë të kryesisë. Kështu që tani do të shkoj atje që të vazhdojmë me ta përmbylljen e këtyre detyrimeve. Edhe zonja Kryemadit, sepse tha që kishte të tjera preferenca, 2 kandidatura të tjera preferenca. Ajo ka munguar një urim në ish kryeministri. Se vendin e zuri 2 mungesa deri tani. Tani të them që tani ju e dini që është dobësia ime, kështu që por unë shpresoj shumë tek eksperjenca e tij, edhe shumë politikanëve të tjerë Partinë Demokratike, që të kontribuojnë për përmirësimin e kësaj situate, sepse gjithë qytetarët shqiptarë, socialistë, demokratë, majtë, të djathtë, pa parti, dëshirojnë një vend edhe më demokratik, edhe më të sigurt, edhe më të mirë për familjet e tyre. Kështu që unë do doja shumë të besoja tek eksperjenca e tij dhe shumë politikanëve të tjerë, Partinë Demokratike, padyshim pa përjashtuar edhe vetë kryetarin, zotin Basha. Faleminderit.